Привет на улице. Подпис. Ольца. А я Ольца, ваш дом пуна ты кукачен. Ольца, а я... Шипе ты ваш дом прап... Ваш дом баб профессор, а ты кукачен, а по... Ваш дом дом. Mirëmbrëma të dashur miqtë e emisionit Roped with Olsi. Ky monolog nuk mund të jetë i zakonshëm pasi gjithë e dimë që jemi në një situatë pazakont. Ditët e fundit na kanë treguar më shumë se kur që jeta është e paçmuar, dhe po aq e paçmuar është deliria. Jemi në kushtet pazakonta për shkak se jeta e gjithë secilit prej nesh është përkufizuar nga pandemia, e sikur të mos mjaftonte, të gjithë jemi tronditur nga humbja e papritur e Klodianit. Fjalët në këtë rast janë të tepërta, por unë gjej rastin t'i përcjell familjes Klodianit ngushëllimet e përzemërta të mia dhe të gjithë stafit tim. Pa dashur t'i heq asnjë pikë rëndësisë situatës, unë jam i bindur që në fund të ditës të gjithë shpresojmë për një jetë më të mirë dhe ne jemi këtu me detyrën morale për t'u dhënë sado pak dritë të bardhë në këtë periudhë sfiduese për të gjithë ne. Sigla dhe rikthehemi me të ftuarin e radhës. Dhe, sa po jemi rikthyer nga sigla, po përpara se ne të shkojmë tek i ftuari, deshëm të falenderojmë shumë Geraldina Sposën që na ka bërë këtu një ambient që nuk e di domethënë. Shiqur që erdhi Geraldina në studio që e kuptuam që kanë ardhur festat e fundvitit. Por, le të vim tek i ftuari. Ç'a është i ftuari sotshëm? Ajo u bë një nga vajzat më të njohura në të gjithë rrjetet. U bë e famshme nga emisioni Përputhen dhe kur mbaroi Përputhen, të gjithë menduam që aq ishte, por masi iku nga Përputhen, aty plasi bombat më të mdhaja. Sonde me mua është Shipe Hysena, një Duart Rokhiti, ju lutem të madhe, të madhe, të madhe. Ha, ha mi gotë, si duket studio? Ato po shikoja. Ato të Përputhen se kanë gjë, nga si me tonën. E dishe në televizor, në ekran, duket pak më ndryshe, pak më thatë, por shumë ngrotë. E kam sërozisht, po, po. Kjo është ta që ngrotë, sa ka njerë si vina e marin për fusin komët si kolorifer. Po, unë mund ta marë? Po mi gotë shkure do, ato tani të qona direkt, angrejnë të mëgjën dalim jetë. Shiko, në gjithë venet ku ke shkune për intervista, unë e kam vonre që të kanë qa... Ate. Me këte Përputhen, jo po qa u buke Përputhen, jo po aji djali, ajo goca, këshu. Ne jemi komplet ndryshë si emision. Na të rego pak eksperiencën tënë tek Përputhen. O, zoti valë, nuk dhjena ta them, të përdo ta them. Aha, mi gotë. E, po ha? Zbët, basi ke ikë. Po pse, bombat pra. E, që po... Prisin disa të tjere tani. E kam seriozisht. Po janë bomba kështu për konkurentët apo për produksionin? Si lëshon dhe ti këto tua, po ti ke... A vash pra kështu, pa felqoj dhe rikë kështu kur po pjasë. Ti ke spica, nuk i ke bomba. E, po ti kur ke duru ato spica që t'kanë bo aty, mos durosh. Po e, po si ka mundësi, sa di që am shetë somu 28 vjetës gocë, shkoj të kënjë emision me gjetë burë, deri 28 nuk e gjetë e do të vetë, mu i da vjetë shabatë. Jo, nuk e gjetë atë do. Mendova sa aty brënda mund të gjetë dikë që mund t'ishte për mua, dikë që mund shikonte nga jashtë, por... Pa pena njoni nga ato që mund t'ishte... Pash, po nuk ja vleti, në fund. Nuk ja vleti? Jo, kush ishte? Po kush është kimi? Po lëri ato të ashtë. Po në kush është? Po t'gjoj me emrin ti, po t'gjoj me këtë. Po rritë ashtë. Po që qa? E, po, vërtet që u fute... Seriozisht e kam të ashtë. Vërtet që u fute për këtë qëllim, do me thënë, të gjesh personin e zemrës, apo edhe për famë? U futa për të provuar vetën, se ku arja unë, pas taj, që dali, dali. E, po, seriozisht, në basi ikes nga Përputhen, janë shtu këto kërkesat për burë që të shkrujnë e këshu? Po. A, me kam për te. Faleminderit. A, man, a shkrujnë? O, po se nuk shkrujnë, po, tani, e mbaruan punën me televizorin, e mbaruan punën me ekran, e mbaruan punën me njerëzit për rreth, kemi filluar me votën. O? Kemi zjeruar, po. Qa të ka shkrujnë në një jashtën? Po, ma. Mos pësu që të ka shkujt... Po pëse do marrë këtu unë? Kush ka shkujt kërë, Ricardo Kakami?
Ka shkruajt kaka? Jo. Jo. Po kush Mariana Devajo. Hamë po tallesh. Po tallesh? Wow. Po tallem, normal që po tallem. Thash se ishte shkruajt me vërtet, thash ja hudhem fukaralliku të kisha ardhur unë të kisha thon thuaj atit të ngjej dhe mu një. Ashtu ë? Po jo jo, një burr. Edhe ti këto i ke vdekje me sa ka marr vesh. Jo. Qafsh pak. Ai e pendu për atë që i the Gracianos për këtë grupin e i the unë kryqëzoj këto the. Jo, unë kryqëzoj treshe kaqë. Sa i pëlqeu ta bënte në grup. Edhe unë atë thash. Shqim po dritë. Ha? Jo, jo këto do me thënë, jo këto jo, që janë këshu. Jo, treshe kaqë. Këto ke bezditi. Mu? Qyqë zotë në fakë. Qyqë zotë në fakë. Do filloj edhe unë tani, në prejtë. Lërë qoftë. Lërë qoftë. Pse ti nuk e kishe do me thëmë për pjesën e këtyre që janë këshu? Jo, mërë dhele ta të bëjnë qëfar të duan. Qa bon atë ditë, sa ke bërtit atë ditë. Kam gërtitë. Dhe nga kjo arsye, u përjashtova, po ja? U përjashtova, po. Po edhe u kërkova për sëri. Pse ke kërku që të kthesh? Jo unë. Si kërkova. Produksioni? E më tani. Seriosisht, ka ftu. Ka ftu sërish produksioni, me sa shof. Qa kishtë të tani? Po, sa arroba. Du me thëne pas ka ftu produksioni, po Shqipja s'ka pranu, se sështë... Jo, ishte një loj shumë e lezeqme, po. Nuk pranoj lojra. Nuk pranoj lojra. Jo. Pra ti aty në atë emision ke qenë 100% e vërtet. Kështë jam dhe ashtë. E vërtet është. Kështu ishte edhe dallova që kur erdha këtu që ishte identik siç ishte me komë me dur. Me komë me dur, biles kishte edhe flokë që më habite. Se kujtova se ishin kështu. Shiko, a di për çfarë duke qenë që ti ike nga përputhen, mora vesh, me thon drejtën që kjo love story, e di këtë emision love story. E mendova një herë pse nuk kanë thirr ata. E pse nuk provove një herë me ikat aty? Jo, duhet të mos rrasim. Aty? Ça boti aty? Se duhet shkoj un për a di çfarë boti aty sa i mirit me dasht. Në, qa i bëj sa i mirë? Me kuptimin që e mytë do me thënë me fjallë. Po, ha? E mendoj edhe unë këta. Për zotin e fortje. Edhe aty të përputhet. Bëj gunga atë, ku janë gjitha femë. Kam vërte. Po ti i natin më shumë atje, e habitshme është. Pse ke i natin më shumë e femrat se sa i ke me meshkujt? Sepse gënjen edhe femrat më bërë, dhe më kise meshkujt janë bërë, qa të bëjë unë tani? Ta ima është? Në fakt më dole fix ku desha. Oh, kush është fake nga ato që janë aty në përputhen? E kam seriozisht. Që ti mendoj që ky dhe ky kanë ardhur për. Ke parë atë emisionin që unë i kam gjuajtur boksit, aty i thesit po. Kam parë diçka kështu nëpër TikTok, nëpër komplet. Ata të gjithë aty. Gjithë ato aty? Gjithë ata aty. Ema. Ua. Edhe unë kisha besuar tek ata. Te kush ata? Po prisë do ndjen nga dy gjëra tjera që s'do besosh më. E seriozisht? Se madje, seriozisht. A e kemi foton që ta nxjerr pak foton lutem? Po, faleminderit. Foton e dytë, që është bestoj instiktit tënë sepse këtë radhë do dali një bom pasahat. S'pare lajmëroj njeri, presë që gjërat të shkojnë si duhet sepse në të kundër tënë kam një mal me bomba që nuk do di nga të kthehen dhe si të mbrohen. Jep. I ke këto bomba? Po pse budala që jam? Që mos t'i kem? Po kur, ashtu më menduan, kur do dali? Ja, po se ti... Qa po pret, do me thënë që mos t'i nxjerr? Po ashtu si unë pres që t'vjet, edhe mund t'i falë. Po nuk u vu? Po këto bomba... Hapu dhe të fute. Jam shumë kurios, janë për konkurentët, për moderimi, për regjizoren. I kam për gjithë. Për gjithë? Po për gjithë. Tani, kjo që ti... Për të gjithë kam po varet për këtë do nxjerr. E kuptoj, me njërë, me një e ke më kesh. Po i marrë vash avash. I qik menjat ka ngell ke përputhen, me thëmë drejtë. Jo, nuk më ka ngell mëndja, sepse unë kur dola nuk folja më për përputhen. Folja në ta për ty. Por, kështu është kur të thonë që do të bësh ende famë me ne. Famë me jo. Në edhe është famë. Si unë bëjmë famë me jo. Edhe ata... Se vjetë, edhe ata të vjetë që mi t'ishin. Pa, edhe ata u bënë. Si, pra, u bënë. Po shiko, si përputhen si i... Si u bënë. U bënë pra nga përputhen. Pra përputhen i nxjerr ato individ. Tani ti me... Pra ti mendon që ti më shumë ke ndihmuar përputhen se përputhen të kanë ndihmuar ty? Po normal. Shaka. Ja, zakosh. Faleminderit. Po ato çorapet janë çorapa apo gjeta? U marr vesh më. Shiko, të ta tregoj si detaj. Deri ku janë? Deri ke gjurmë? Ato çorapet janë deri këtu. Po, por unë a di si e ndjej? E ndjej sikur ky elastiku që kam fund më shtrëngon deri në kofsh. Këtu dhe më kanë alu gjakun dhe e kom gati me futë që i rinë këtu. E kam, pa të përmendoj, e kam vërë reqë. Ti vetë, pëse ke arë që pa recipeta?
Parçepe, po kështu rrim. Pa çorape, po. Jo, më jo shumë bukur. Do të zeza apo jo, shumë bukur. Madje edhe çe kemi kombinuar sot. Ti kush ka veshur sot? Apo nuk është se kene? Vetja jote? Unë ka veshur një peci. Ka shumë i mirë Joni. Po. Një nga pyetjet që kam unë këtu për ty, a ke pasur të ardhura ekonomike më shumë që pas daljes nga emisioni? Kjo është serioze. Normal. Ke pasur me këtë reklam? Jo, normal. Ke bërë giveaway ti me Qiralafi? Një. Shaka. Dhe unë e di se kush e ka hequr 8 herë giveaway tim të parë. Oh? Po, më kanë prishur shumë punë. E ta kanë fshirë? E mankuar. Ua, po pse më ta kanë fshirë? Po, më përsëri e vura. E vura prap, sa u bën kështu, sa komente? U bën goxha, por unë, si një njeri pozitiv që jam, jap dhuratat, nuk jam si të tjerët që ja japin shok. Sa e thellë dhe turbu t'ishte kra. Kishte shumë dinamik. Se ka tjerë që si japin, e? Po, mora vesh, pas si unë e përfundova giveaway në tim të parë, mora vesh që bëjnë këshu intriga. Bëjnë nga këto këshu për dhuratat? Unë shkreta zdi e gjithash ta përvoja dhe unë njerë, po jo, se përshem zotit. Edhe kanë fut lekët në gjep, e? Jo, kanë dhe në shoqëris. Dhe marim për sërja ta. Ua, të mërshme. Ndërsirat. Me, po kush janë? Jo, jo, jo. Ama, ma, ha. Ama, tani. Ama, se kam që. Do me di përshësh. Po ja, pra, ata që bëjnë. Ata që bëjnë. Ata që bëjnë. Giveaway. Po nga qa kam pa këto konkurentët kanë bërë gjithë pëthujse. Apo jo? Ha? Që kam që? Po tha si atlat. Po tha hirë se. E kam së. Se djërësitën shumë. E kam së. Se kush janë këta, ma? Se kush ka bërë tash, se unë po mendoj tash kush ka bërë, ka bërë Andi? Ka bërë me Vlani, ka bërë me Vlani? Nuk i ndjek. Me qëra lafit e Andi, sa bukur ngjashin me Tean, aty kishim bërë një kërcim. E, kishim bërë një kërcim aty bashkë. Spektakle, thash se do më tregoj kërcimin. Pa jam se nuk e di, ngjashin shumë bukur. E di çfarë më erdhi keq? Ça? Që lëshova bombën fiksa të ditë kur bën kërcimin. Më fal. Çfarë bombë? Bombë. Ah, të të. Më falni publiku. Apo jo, vetëm nëse e kanë nxjerr, e kanë nxjerr para. Po. Dhe në vend të flisnin për kërcimin e tyre, njerëzit folën për mua. Si e kështu vetëm për shpunë molla. Pse për shpundi? Pastaj. Un jam një mall sherri. Për këtë foton besoj e pendu në çik. Jo, mos është vërtet. E vërtet. Ku nuk ishte e vërtet? Pa e folën për aty te studio ata që si ishte e vërtet foton. Apo jo. Të ta them edhe një gjë tjetër. Aha. Po më falë, i dashur Olsi Blyk. Ku e peti që nuk ishte e vërtet foto? Sepse krahasuan personin me një foto tjetër, me dikë tjetër, nuk ashtë personin me foton aktuali që kisha nxjerr unë. Ishin dy botë kundër, ta dy vajzat. Po pra, po vajzat, ti dyshove që ishte Tea. Dy vajzat ishin dy botë kundër, nuk e kuptova. Ta shpjegoj edhe një herë. Na di herë, shumë bukur. Vajzën që ishte në foto, e krahasova me atë që ishte në përputhen. Jo me atë tjetrën që ishte jashtë. Pastaj më falni sekondë, mos i fitemi detajeve të vogla, se për detaje të vogla pastaj ka shumë. Është njësoj sikur unë sot jam në Shqipëri, bëj një foto këtu këty dhe vë kur jam në Hollandë. Si thua ti? Bëhet edhe kështu. Je turbullt shipe, je turbullt. Diku do dalësh, po nuk po më nxjerr kokën muhabetit. Prit, ka bomba. Po ho, pra se më gjen bomba, më qita bomba dhe më bomba se kote strajtë. Po prit more kur të vjerën e dytë këtu të ty. Herën e dytë, po s'ka nevojë me rrim 2 orë, po deshe. Ama dhe ti. Se vishë, i orë është kjo, rrim 2 orë. Po s'ke nevojë fare që të vishë herën e dytë. Se ndohen në 2 të mua? Nuk ndohen në 2 të mua? Po po, herën e 3, herën e 4. Nuk më ndohen herën e 2 të mua. Ore, un kam frikë me të majtë se ty të ishë produksioni për 2. se fillo pastaj ti thu vetëm bomba e vendos produksioni me të. Do më bësh të çaj tani. E kam seriozisht. Po mirë, ai kërcimi më thon drejtën ishte i bukur, ka thënë. Ta shi sa dhe unë fiksovë, po qashim bukur. Ishte kërcime bukur. Ha? Bomba. Me thonë drejta, Andi gjitha i qunë. Pa. Pas jep, Tea gjitha e gocë. Me thonë drejtë të dy bashkë. Me thonë tikun, tikun, tikun. Tikun nga durët këta Andi për qënë. Oh, shqyri, ku ka durët, ama. Mirë, ti e di vetë, po ti isha unë venin tatë, se kisha lënë me mërën tokë. Po ti e di vetë, ta shi. Ne, se kalim këtë pyetje tjetër. Shiko, ti je di vet. Me. Por ai kërcimi që kam pasur që ishte te dy, ishte më vërtet kërcim që kishi qef me fat. Ja vlente. Ja vlente. Madje po sigurt ti ishit ju bashkë atë ta kishit bëu. S'do, a, jo kaj shumë. Ta kishit bëu bashkë atë kërcimin? S'do kishte ti. Jo, ja, do ishte. Per? Mo ai as i ke pa ato faqet shipe Andi. Love. Edhe unë kam thënë atyre faqeve që
të ndroj emrin. Akoma nuk e keni bërë? Sa prisni? Ore, seriozisht, se e kam dhe pyetje këto, shikoje. Konsumon lëndë narkotike? E kam dhe vërtet. Kryesisht kokainë. E kam seriozisht. Jo, nuk konsumoj, po jam kështu tap tërko. E kam e vërte, s'ka mundësi, la je përher energjike. Qa do ti, t'bin tokun të shi? Po jo, mi jo, mos bin tok, po dush, shko konsumoj prap. Edhe t'vi prap. Do me thënë, nuk e lidhe fare me këto. Nuk kam lidhe unë me këto, jo, jo. Atë ka marrë malë në e qikë për Olsa Muhammetin? Hajt kjo? Hajt, lupo, janë super t'mira, janë me 4 shije që ta dishti. Po shikoja që qëpar. Pa. Vitiqa. Po qa thu Milan hapi? Për zotin hapi, bilis mjef dhe mujnë se s'ka mëmër drejt. Pa. Po nuk më theja t'ka më në projë za Muhammetin. E ta bugë. U se morë veç a ka për qenë shtu ta qizë. Ka marë. Apo s'të ka marë. Për Olsën po themë. Tre. Qa bëhet me Olsën? Po të pyes. Olsa. Ajo Olsa, vazhdojnë puna ty ku ka qenë. Olsa, ajo. Shqipe ti vazhdo prapë. Vazhdo babë profesori aty ku ka qenë, apo? Ja. Nuk vazhdojnë dhe. Vetëm qohu se nuk jenë ku adër, t'lutem. Në më ngotës. Po, vdisha. Po pëse ma flet për njerët që nuk duha të flet? Më e shim, po me nëja më shkë. Po me nëja më dështë të më shkë. Ka më malë i përshkë. Më zori, po. E rëndet këto? Seriosisht, se unë ka që, shof që t'mon që ajo, ti përmendësh në mision, nështë atë ato i ka marrë malë i për ty shkë. E kam seriosisht nuk pëtalem. Ndoshta një deklaratë jote që t'ka marrë malli për Olsën, ndoshta ju mund bëheni pra bashk. Ndoshta ju mund trikteni bashk dhe gjithë Shqipëria do jetoj rahat. A erdhë Shqipja, pse u që t'shifen? Ca kshu mirë jam bosën atë shmeni. Unë qesh dot. Po shikon, nëse hate pak ma vash, mendoj që do jetë shumë më mirë. Jo, ha? Nuk do flasësh. Çfarë të vërtetash duhet të thotë Bora Zemani? Hama se m'plasë të tomë, t'a shqipër. Po ti më pikante t'ke marrë. Më pikante? Jo, jo, ti s'ke marrë vesh, kemi tabaskon më vonë. Pikante, qa... Do m'pastrojnë a njeri, ma. Po i... Po që gjase... Hajde, dje ma, ja? Jo, jo, njëse... Po që da? A, pastrojnë! A i petë qunat, ishin ja dy veta, ishin ja dy veta, kërë thashën, është bërë pis shqipja këtu kështë dhe pastrojnë. Ti të marrë ndjerë për e undër. Më falj, kërkoj ndjes. Së më thej këtë për pjesën e Bora Zemanit, se ka bërë dhe një... Më nëzini pak atë foton? Êshtë foton? Tjetra? Okej. Okej, s'ka problem, nuk e kemi atë foton këtë të kësaj. Kemi një foto tjetër pas kësaj që është shumë e bukur. E që më gjetë e ma. Shumë e bukur. Qëfar të vërtet është duhet të Bora Zemani? Sepse e ke shkryt të një story që thoje Bora Zemani të rego të vërtetën. Si që është? Po mua praj që më sulmonin. Aha. Aha. A disi mi e bo, duke sigur të kam vona i grep edhe jam këshuk. E ke, e nëzor, ja. Me zim dalin të fjallë, nuk e bjo. Unë t'njaf për gotës drejti ku t'ha ty. Hapër të shima, hapër! Ja pra këto! Qa të vërtetës? Të ndjeri gjërat, si që janë. Po qa ka aty që nuk e dim ne të retheve? Qa ka aty që nuk e dim? Hape një pak mëndjen ju të retheve, mos qëndroni aty në rethin të uaj. A thu? Po, kash. Po ja pra këto që... Dil një pak. Ja këto që s'kualifikohen, duhet t'i tregojnë njerëzve që pse duhet hapin sytë. Dhe ja ku e ke rastin, ja ku është kamer, unë e rasti konkret? Kameramani. Qa përë si ja ke lëfën? A që më bëndi, ma? Ha, më mosën, plasën, ma thuaj, gjo, ma të shi... Më Bora Zemanin, qa ka të vërteta, që duhet të të me erë dhe këtu, ma mëmbër. Qa ka bërë gabim? Si shko me Bora Zemanin? Fletë anim, basi ka marru për puthën, apo jo? Unë po të vura kryq, nuk të flasë, ma. Ke vënë kryqë, ja? Pa. Si ka unë pa bërë gabim e fare? Po pra. Këtu ka plasë bombë. Po jo, jo, si... Po pra. Jo, pa gabim, një arsye ishte që ti ike, sepse... Sepse flisa gjithmonë të vërtetën edhe...
Fillova të çirja maska. Jo, po ti the kurrizoj këto të komunitetit. Po jo pra, po, pra. Se nuk u kuptua. Po pse i merrni gjërat ashtu si doni? Çfarë do të tani? Kurrizoj, ai the tjetri kurrizoj. Po pra, kurrizoj marrëdhëniet në grup, kurrizoj prostitucionin, janë pro familjes. Thuj pra këtu, nga marrë mali për Olca Muhameti, në Olca Muhameti e vlerëso këtë gjë, mund qaj ke shpia që të thotë për shembull, kjo që pas ka qenë gocë mirë, ti shko prapa atje, ne jetojmë gjithë lumtur ta që. Pse more duhet të shkojë në aty tani që po më vinë... Kush po të vinë mi? Tani që po më vinë të jashtëm, të shkojë prapa në fundem të të brëndshmi, ta? Po të vinë të jashtëm? E, ma! Po mimi ti shifru dhe tate. Se ke ide, luaj ma ata. Aty rref prap të luaj, tjere. Luaj, ja kshu sha luaj. Sha mat. Mat, gjith. Apo s'kam në materiale. Okej, okay, ma zhjith qika të foto se kjo është foto e bukur. Me Vlani. Me Vlani apo Andi ka pyetur një nga ndjekësit të Instagramin tënë dhe ti ke thënë me Vlani. Dhe është e ideali aty një emoj kshu duke nxjerë një gje e shile. Të më japi her borxhi që m'ka. Se sa her më kujtojnë me Vlanin. Ajo gjë e shile prap. Më kujtohen erët që s'ka marrë akoma. E, qënë këto erë më go? Jo, më se bërë shaka. E kam se rëzish. Po, më bëjë shaka ndë një. Se ti ke dalë të klipin, mos ka lidhën e gjë me klipin? Nga më orësi. Po, unë e më bërë mirë. Që që kujtove ti? Ne jemi kështu më, nga të smëm, ne jemi... Më ka ka paniku të ashe. Qatë lëshoj e qatë majtë. Ja, kjo është e vërtet. Noshta duhet, mos ka ne konflikt lidhje me atë këngën që dole të klipi? Edhe s'ka bërë akoma pagesën? Jo... Shqipe, më ke plas tom, të po thymi për i gjo, po, mi t'pi për i gjo, po, për i gjo, po, shumë ka zë... Më ka zënë sikleti, me ty, më ka zënë. Po. Mirë, ti ke net, po ke net. Po, them, sa netet e këpërputhen, sa... Një muaj gjus. Një muaj gjus, netet e këpërputhen. Sot, me një orë emision, kemi për ta gjetë në burrin. Që ta dish, në ropu i thonjësi. Ndërkohë, ne do ndjekim një insert bashk, e mëlsohemi dhe me Lupo, dhe pastaj do rikthehemi me lojën Tinder, me Shipe Hysenaj. Bye! O shefi, shefi, o shef. Aba. Të lutem se erdha e lash në shpejtësi se pata i hallë shumë të modhe dhe tashi do lëviz urgjent, prandaj e kam lënë. Mos e ve. Ti minuta se do me nxitim e kam. Me nxitim e ke dhe ti, po aman më burë se të i veni këto gjova kotën kotën burë në le, burë se pata hallë prandaj. Shë si e ke lënë më bu? Si e kam lënë? A let makina këshon? Si e kam lënë? Dhjet vene ke zonë këtu pra? Ke drejt, për sot, ke drejt, duke i lirë. Nëma që kam drejt, për nëma që kam drejt. E di. Ja, 2 minuta, bash të ashi, firmosa dhe ti me që i e këtu, të shkuj prezent, edhe i ikim. Se dhun do i ikim shpejt. Plus, edhe 30.000 lek se s'ke masa mbrojtëse. Jo, kam masa mbrojtëse. Ja, s'ke masa mbrojtëse. Ja, nuk ke masa mbrojtëse. Kam, ja. Po, jo pra të kogën, po këtë kogën të siper. Po i loj i kam o shumë. 2 minuta, vje karotreci. Dhe mori karotreci? Po, me gjithë karotrecin edhe ti bashkë. Mirë pas. Fejgjo? Jo, më shqa kofsha. Dhe ne sa po jemi rikthy nga inserti dhe unë jam prap me Shipe Hysenaj që i premtova që ne do të gjejmë burrë. Kemi gjetë disa super burra. Disa me burra tre rë? Që me tre rë, ashtu si që ke thënë ti tek emisioni. Tre. Ne du me tre rë. Dhe ne kemi gjetë me këtë të samë 5 rë. Me 5? Këtë të samë me 7-8 rë. Ti dhëmë kështu të i gjetë rëtë, për i gjeshim rëtë. Por, që ta shpjegoj pak të lojnë që edhe ti ta kuptosh. Okay. Ata do vinë këtu dhe kanë 1 minutë ko që të bindin ty që ai është partneri i duhur për ju. Po. Edhe unë t'jap dorë. Dhe ti ke dy zgjedhje. Po dhe jo. Një lloj siç është aplikacioni Tinder. Okay. Nuk e di nëse ke përdorur ndonjëherë aplikacionin Tinder. Nuk e kam përdorur, po e kam dëgjuar. Okej. Okay. Poja është që po, ky është partneri i duhur. Joja është
Hec! Po mëson një 5 vjeç, a? A, po jo, e sjarova për publikun e gjerë dhe për të rrethën. Atere, ju lutem shumë, le të vazhdojmë me konkurentin e parë. Hajde, vaj. Më thuj kur ti je gati dhe ne do japim start minutave. Ke 1 minutë kohë për të bindë shive dhe kam besim që ke gjithë këtu. 1.90 duhet jesh. 1.88. Atëre, nisi minutat. Lën. Përshëndetje. Faleminderit. Dgjoj se edhe un jam shumë në sikletë. Mos u shik. Okej. Ma jam tip ideali i cili dhuroj gjithkohon time, seks të mirë. Por jo para. Përja. Është një shijet e tuja? Përveç lukët? Ndoshta. E që nga gjeti? 20:1 kam se non. Ti them... Tekste me po që... Kohon të adhuroj gjithës? Ma adhuron kohon, në? Po për vetë nuk mban asgjë. Janë gjitha për ti. Po jo, po diçka vetë am bash për vetë, se unë jam të rishja mëse këput. Për mua jetë. Oh. Thuni si kletë. Stop të zemë. Pas ka artë këshu, sot me grevë gjatë. Punon? Po bërë në masë e shkencorë për njësë. Stop. Atere kështë 1 minutë skotë, ti duhet bësh një zjedhe për të djallit. Pa tjetër. Shiko, jo. Ose jo. Jo, pjesa. Gjithë kondë ndërë. Osta, bukur, ka dalë nusja, marshalla. Tekst të mirë dhe... A pe që tha? Po, po. Gup, gup tha, po. 1.80, po. O që më gjeti mua. Shife me noje. Ta me noje, a? Po, mund t'a pe këshu? Jo, a shu s'ka ku qkoj, vetës përja futi murit që... Këshu, ku qkoj këshu e? O këshu, o këshu. O këshu, këshu, a? Po, ja këshu. Po? Po. Okej. Vazhdo, prit shipe një ashe makinë. Okej, djali tjetër e lutëm? Shishishti zhjen, ha më s'ka gjerë njeri. Okej. Shretje. Shiko, kur ti është gati, më thuj dhe ti jap start. A të? Unë jam Majlin Kamperi. Okej. Merë me tatuashe. Jam shumë i misa i lopë që i lopë. Po, nga përqy si vajz, jeshu e mirë. Vetëm se jam... Qik i marton. Unë me ndoj... A ke pëzdit, po jam pëzdit. A dhe qik me tre kanja ma. Shime me ndoje. Se më të falë që i ke qef me shkujt e marton. A me ndoj? Shikoj, një spi mund t'ja edhe. Nuk të e mja, fëmijët e tu si tjenë të mitë. Si shpiti, po. Po, edhe këtë lupo në hamë bashkë të ti ke qefë të ushesh mirë, me ndoj, unë? Ba, ba, në mbërësira, brumra? Brumra, që të dush, krete? Ti hamë familjarisht, apo? Ti hamë familjarisht? Paroj koha. Po të shi? Amo, vendos, po jo. Urdra. Ha. O, po! Do t'a mendoj një. Mendoj me e që kjo përdo. Po, ishte... Së s'ma latë më bërësirë për në fundë. A? S'ma latë më bërësirë për në fundë. Unë shiko ke shumë përgjithsi se... Po, që shumë? Të gjithë këtyre që i ke thonë po, të presin jashtë. Të dojnë shumë të ashtë. Okej! Konkurenti tjetër? Oh, shi që djali që ka shifë. Wow, dhe... Shifë si... Vazhdoj kështu unë, ta një tërkonë. Shifë si variant. Mirë, falem deri. Shifë si variant. Si janë të gozat, shifë. Kur ti është gati, më thuj, je gati? Na. Okej, start! E në mërdoj kras një ishtë. Okej. E shumë e mire. Falem deri. Shumë e pukur. Falem deri. Që të ka të rhequr nga onë? Shumë ndoshta? Interesant. Shumë interesant. Shikoj e hje. Jam të e pa, në fakt, jam të e pa. Po problemi është që unë kam një kërkes. O, bo, bo. Po pse mi bërni këta fonë me kërkes të me gjërë? Bo, qik numër në rjanë kanonë. Kjo është që me ndëri. E tha kotë këtë besarë. Jo, të numër të një, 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 të një
Dëgjoj, shoku Arjan. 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 Nuk e njoh ose kam shoh të duar tani. Prandaj të kërkoj numrin. Pjesë sekonda. Nuk, jo, nuk besoj që është e vërtet. Stop, ko mbaroj. Po ose jo. Shko me... Thash, shikoj e... Herës tjetër, okej. Edhe ti ke së shumë dhumra, po gjunaf për zjedhjit. Zët, dhe kalem tek... Mendoj që këtë mund t'ishte me 5 rë. Okej. Ose kuptoj pse se vendosje. Si e vla, mirë, zëmë shumë. Mirë, faleminderit. Kur ti jesh gati, më thuaj. Okej, start, Gleni, start. Shqipe si e? Mirë, faleminderit. Unë që e marrë në nuraj. Okej. Pasha mirë në nuraj të tonë e kjo. Ja. Ska e që, tani unë jam da nga dashura ime. Po, po, po. E dashura ime për shumë gjelose për të. A, bëta. E kalle në sërë. Unë të tani e lidhemi bashk. Që? Që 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 dhe marrë në vëmbash. Da, në përshumë e rike. Po e dhe unë... Ashtu ta me të rrumi që i kënë halën sërë, si në dhe. Kuj që i kënë nga gjitha anët, e para njerë nuk më përqeju nga që ti janë një i shoku tim, shok pune. Amir, edhe fikë sëri dhe si aji. E dyta je i sapondar, e treta do të dadesh me një vajzë të përputhën, kështu që... është një gjë që nuk bëhet dhe jo nuk është se kam shumë i natë, po... Hama, ojse. Nuk e di unë, ikën sekundat. Jo, ikën sekundat ti. Do të presim përputhen. Jo, unë mendoj që ti të shkosh në përputhen, që të përputhesh. Kat. Po jo. Zanajo, mund ta marrim. Urime s'ka gjë, s'ka gjë më? Shiko. Në zarfim aty për çokat. Okej, konkurrenti tjetër, lutem, vjen djali tjetër. Okej. Shika edhe kjo çeka vetëm po ngjan pak si lac. Po, ti të shke për të nga thënje. Gati? Kur ti është gati, më thuj, e? Gati. Gati farë. Gati farë, okej, start! Filoj? Filoj. Si e? Mirë, falem dhe. Mirë. Jo? Jo. Jo shumë mirë. Falem dhe. Me thonë drejtën dhe isha me të bëj pyrit, e? Këto pyrit. A bën seksi ditë në parë? Jo. Jo? Shqipë në mixë. Ashtu? Nga e vlerëson një femër djallë? Për shemë të vlerëse si e shumë i gjatë, me taka. Një 68, ja. Ishe takat një 50. Jo, një 68 pa taka. Mërë ti ka ardhë për të zënë tu? Jo, ku ti për të tjetë në mjështë? Ka ardhë për të zënë ti këto? Ma ka dhe për tjetë aty në. Kuj nga ta? Gracianos? Gracianos? Kë? Gracianos. Shkemi Gracianos në shkete? E ke vla? Jo, e kam shkete. O, bëbë, ku ma ndorë të këtë? Edhe unë jam atë 3-4. Edhe ti ma atë 3-4? 3-4, bëbë. Ua, kjo është interesant. Po ti qa bënë, si e mua këta loj tipash me 3-4 rë dhe kështu? Stafi, shiko, dit jashtë dhe s'parnu pa prindin. Nesër 4? Jo 4, jo. Uuu, po. Jo, nesër njështë. Shiko, zarfin ke zyra, rrofsh. Konkurenti tjetër? Jo, në qofë se vazhdojnë me këto loj... Prerja është me 3-4 rë. Okej, jo, këtë janë... Deri në 8 rë. Okej. I dyti është me i lezeqëm nga gjithë. I dyti, ja? Po i dyti. Bravo. Më pëlqeu dhe mu zjetë e për zotin edhe mu pëlqeu shumë i djali. Konkurenti tjetër të lutëm? A marë mos ki turp? Jo, jo. Se mund turp ka musës aty. Okej, good. Ko? Shë zatë shumë. Pas qëtë nga parë. Ma shëra i gjeti, kur qofin këshu një. Pash, e? Goditje këshu. Kemi marrë nga gjithë fenomenet. Ma di ka arde i gru. Më bësha ka. Okej, start! Mirë, më përqen këta që janë pak shu si të zënë, se janë mision impossible. Opa, edhe i bombë tjetër. Okej, start! A dhe shive, si e? Një, fillim dhe. Qo e Marin Hoxha? Jam 30 vjeç, si profesion e kom avokatim, dhe më i mirë në Shqipëri. Se kom edhe të gjithë të tjera, që jam me shumë i dashur, për jam me shumë nevrit. E pjesë e dashuris, kom qef me lytë me sfikën. E ditë pse, se ku isha me shokët, mërë para, ma ngullëta i këtu, ja hishtja, e ja ngullëja. Pa e di që të kjo pjesë e dashuris nuk të lidhë një bashkë. Po të pjesa e nevrikutën, e di që e nevrikutën,
E unë ku jam një atyre, të e qëve në kam shik. Po këta më ke... Këta më ke si ati ma që të gjurë me thika, me kam shik. Jo, më kam shik asë. Po që këtë më abe? Shik e qëpe. Po ku e ditë, e kam thënon? E kam thënon? Ti mund të më duesh e si avokat mua për shumë. Ama ne, shikom, më gjuj këtu ke kjo pjesë apetisit se kam për ta heqë. Marrë minuta, jo, direkte. Unë mendoj, jo, unë mendoj, jo. Me frikë, shiko, ajo thot jo, po dush, din nga dush. Po, mund ti mund dashesh ka të duash. Din nga dush. A, bravo, okej, shumë bravo. A, bashkëtës. Ko i ke thike, a, okej. Okej, konkurent tjetër? Okej. Për zotin... Ne e qak marrë, keni me. Qak marrë? Për zotin, si. Qa verë, si jaka jo? Nga jeti? Për verat. Okej, start. Po shikon në sute tu, që më do. Që më fillim? Pesoj se sute. Nuk e një njësë. Dhe ice chico, they never lie. Never lie. Jam në serios dhe mi stres. Më trego pak për këta anën e mi stres. Stres? Ti s'një ndoj një ta, du t'zbulosh. Misterios, e? E, është ti thellë dhe i turbull për ta veshre. Po, më feqen nga sy. Po, i që atë më avrin që kënë kojsa. E zanat ti? Zanat jo të... Kje dhe njësë... Qyqë e zanat jo... E më ti! Po, shiko, pa ne thash kemi prun dhe me thika, me cigare, me... Kje dhe 13 sekonda vla ti thush lafin e fundit që ti mund t'a bindësh shqipe që i duri. A ma nëse po më zë pa një... Dallon. Dallon nga shikimi, e? Po të gjitha keni njësë shumë e shikime. Jo, jo. Jo, ku jam. Jo, jo. Ja, i shkreti ti se dhe përgjigje në kuptoj dhe këtë jam që matë mirë, Allah. Po ja, Allah, dje, i thot jo, dhe. Pasë, ndo njerë, kam shumë të vështirë të them jo, po... Atere, kemi dhe një konkurent, dhe ca duket është i fundit, apo jo? I fundit? Pa. Okej, vjen dhe konkurent i fundit? Da, është sa djetë familjar, duket. Shë sa familjar. Duket familjar? Pa, duket shumë familjar. Serio, si e. Mirë, mirë, ti si e. Start. Mu ima Albert Sinoni, është kur në parasin Peris Anies. Jam tjera ose për shumë? Pura. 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 Jeni që flinë ju? Mare. Mare. Unë garantoj vëtë mi ju. Me të zjedh mu. Si per. Për të gëtu s'ke për të avra me një farë se pulës. Jo, jo, që një mjes i qik meze, të i rahi, e i bu mjes. A, me pasë. Pra drejka po të patë në qik gjizë mirë, po s'pat në kokë rullit dhe gjishë në një kërë fejë, në ma të mi qik rahi, për ndarë gjisë me dhe dhama, se nuk overlep, po këmë një gjo që e di për një kom harë më shumë, për zotin. E kom momen, për marrë, për të lidi, për marrë, se thot ku ka si një shikese. Me të ndrejt në folin qika e mama ime, po kom hasë të ditë janë në zgojnë asaj, për një kom harë më shumë. Jo, unë nuk bëj luft me fjerë. Me luft, jo. Me luft me tash njime, po me luft. E prapë, se the tam të mbysesh. Për i dhile për luft asaj. A i zhjes të rektar, i kime shkohë. Shika, shika me ndzoje. Më për qenë. Jo, vetëm ajo puna ushqimit po më frikson. Ko ambaroj, a i nuk ka drejtë me të qëta se të fjallë. Që drejtë me këti. Shikoje, është familjar. Vetëm ajo pranu nga mame. Jo më jo. Se këshume... Po jo më jo. Shife vetë, sa i tha e ka me shkop. Po jo më se e zbusër o këtu. Po shiko, ti rëndës është, unë ti jam ti rëndës bërë. Ti rëndësit janë tomë. I zbusër o? Janë... Se kam problem. E di, atë pjesë këshu që kam shtypin që kjo është. Thua? Pa, pa. Vetëm prej mamit, pa. Aaaaah... Urime, urime. Mame! Ja, tre... Nuk e ndroj të dytin e thash, a ishte... Atere... Qërësh janë bitor. Ti zjodhe tre quna shqipe, nga këto tre... Duhet të ndajem unë tre pjesë dhe dalj me... No, no. A, pa, mame! Ta shi, robjena. Mame, se që zbova kisot? Ta shi, këto tre quna, ta shi... Ke përzjedh vetëm një, ose ndush të dhasë? Jo, jo, jam shumë d'akord, një duhet zjedh. Një duhet zjedh? Po. Në të dham lavit do të gjemi burë. A shi ti përsejder merë një burë. Po të do marë një burë, pëse mos të marë një taj? Su që, ju lutem fëtëm tre konkurentët fitues. Hajde vla. Hajde, hyni pa frikë. Okej. Shikoj me vëmendje. Ndë një gjithë që mund pëthuash? Përveç komplimenteve, do doj që në takimi tjetër, listë në lakonë, në më që. Shumë jam bërë. Ha?
Tashi un ti nuk e kishe probleme se. Po, do ham darkë familjar. Di që bëj unë më kërdi imozinum, se si jam skuqje më kështu. Ha. U ta letaj dorë, ta shef e bër. Shef e bër. Ha. Gajte nga lashi? Po, po jam pidi i bro, unë ti pesh po e. Okej. Tani mamin e zbusim apo nuk e zbusim dot? Ma, vetëm ti mund të... Vetëm mund të... Një tjetër që shi dhe vetë. Ta shove... Për mund, po... Po, me ndonë që ke dhe për gatimin, ti se... Po, po, ti se vej gatujim, vetëm mama... Vetëm mama ti e në të rezi. I dyti? I dyti, po, po. Tani, fëmija si ke i ke... Mistrec? Jo, mistrec i ke si i ke, veç a veç. Po, tre bërë nuk i ke. Kam qurin e mod. Që o mistrec? Si me pas gjahë mu, kam gozën isha Allah së gjahë mu, se ka për një lakre që një afet. Pas e bjen quri tjetër që ka jetë të zdi që bërë. Ka për gruja, jo, unë mife. Po, tani po unë për që duhem aty? Ti je i martuar me kalamaj, e? Një sekund, unë jam i martuar për që më i valitet. Shqipin e? Po së përdo gjahë, po. I tretë. Ti çfarë mendon për këto që mua më thuan? Për kritikat. Për kritikat? Po. Po të shih çfarë them unë shkrenë se për ti do më mbrosh mua? Po, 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 më hajde ti mua, çetso momën. Mama. Se mos se vritni dalën para çdo bombë që huti, ti e më hajde. Me tyre të dyve, jam pak e po, ajde dhe jerti. Okej. Ha, se jam pa problem, se unë më morë për kushinjer. Mbaruar. Do bo një vit. Por hidrolik, elektricis, që të dushtis, dhe kesh nevoj shpi me basi gjo, e në sabati me tull la shketa. Por? Ku ke? Por shqipe, shqipe. Ke që një ashtë e të vit? Kam qenë. Ke kam? Në saj numrum dje, numrum në 15 vete. Të botës. Të botës. Mund t'i ke me ashtë e të vit? Por. Ne dy dhe familja, besoj. Pak patriot, me thonë dhe i desus. Pak patriot që më ka gjetur mua me këta patriotet. Pa, shkëm për qef, me, vipra. Shkëm për qef, me, vipra. Familjarish, gjithmo? Shse, me, mos në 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 gjithë. Me thonë pas të mërë. Oke, i treti? A shef, është i thellë dhe i turhut. Ha? Shtë më një shpejtë, por ja e po thullë, për ti? Jo, jo, unë po them, si mund të më bësh për vete që të dalë me ty tani. Se mund të këtë vërë një nga, për zonë edhe për qenë e quni urtja, se ne tiranë si të nukës. Jo, jo, ju për ju tiranë si të mani për stratosferik? Jo, jo, jo. A të avashi që? Gëllës, avashi për tiranë. Pashtë, prej e pjesë, prej e ha, farë, se... Jeni fanatik? Jo, farë. Si farë, ma? Për shërë, je që kesh me këto rjetat e kështu se në gjaqë. Ose sa të? Jo, farë. Duhet të... Pa, i qi. I qi. Duhet të zjedhësh një shqipe. Edhe jërë dytin të ashove dhe jërë kopë të tikti. Okej. Se që i kam me vërtet mision impossible këj, po... Po shito, ta heshim pa shukë të? Në si, di me mendon. Apo të rije? Menëm të këta dy. Ta heshim të? Më mirë të dy. Prit, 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 prit. Apo të rishmi. Pse do të dalë është ti me ta? Do të dalë është ti me ta? Do të dalë është ti me ta? Ka marrë për shqipë, dhe qofi. Shqipë ka vendosë. Aha. Aha. Abo? Po, tani... Qëfar nuk të përqenë dhe unë? Mu, kur i gjemë, asë në gjo. Kur i nga përbuzë dhe më fika televizorin. Në kontroni fare. Grudhë për e të arru, hajë se të bëjtë të mostratë. Asë të e kërë ministri jonë të gjithë me kurë? Shqipe, shqipe! Tek shatë për të e! E mora bashkë me kartonin. A? Ja, breke. Sidomos ato përma në faqe i ke fantastike. A të vatë i mesh në të miqë. Ja, ja, nuk kem ashtu si që me ndot ti. Ta, ta. Nuk kem ashtu si që ke po debatit në emision. Jam jegër. Po, po, thash me gjithë. E zjodhe. Po, me gjithë. Okej, fiksur qështë. Urime, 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 urime,
E di që jam pragon, po O, o vaso. Erion, si jeti? Me shle, që ke bon? Punat? Mirë, mirë. Lov? Hajt, mama. Po ku e rik? Pun, pun, të banga. Shkën këtor? Po mdoli një taki, mama. Wow. Duhet me kërisa dokumenta. E, pun, si dhe shtje keni dhe juare. Se duket na jërë këshu sikur. Qa po? Bëhet, ma? Mirë, mirë. Lov? Si ke qëndit? Mirë punat? Mirë. Nga familja si janë? Mirë, mirë. Lov e qik? Ti, qa merë? Falja. Po. E, për zodin e madhe, ma menu, gjenim tu taku vetëm ke këto të... Dolja këshu, vetë, dolja këshu, shpit e shpit. Po masonisa si e këshu, për së është siklet kjo punë. E di, e di. Lop me qik? Hajde, ma. Shishir, shishir, nga shpia si janë. Mirë, mirë, shi si ke pas. Si ke pas. Ja, faqë, ke këshu, si këshu. Faqë, shu. Ure, që të bëhet, ma? Mirë? Mirë, hajde, shu. Zidi kështë. Se mos je vonë, ha? Ha, fitove, hata! Sa bëhet, ma? Mirë, ma, ma, mirë. Mirë, mirë, të përgjithë. Në majnë me në qatë të ere që nuk e ka pas bo mirë e ima atë... Absolutisht. Am gëptan? Gëptim se... shumë i ma. Shiko, ne kemi shok fundi e parë, e kemi shok. Por që nuk duhet e bonë me gjithë. Jo, jo, po, po se ne ishim miqër, ishim për ditë, më kuptan? Se po t'ishte pra t'punë, t'a koshin veç kur ishin lekët e pompës. Fix, fix. A, mona. Por gabimi atit njëllet, gabimi atit. Po është? Gabimi atit. Ne kemi qenë rreth shumë i mirë, që ofse e mamen. U mblidhshim, u mblidhshim, por natët ditë, mo, kena qa halë. Këtheu pa t'lutem. Po. Edhe me thonë drejtën, sërse nuk është se më vjen keq se shok t'ikin e vinë e kur i thon llafit. Po, po, e, po çfarë mban shoqërinë? Po, vërtet. E kupton? E kupton, pa hajt. Gjinov, gjinov shumë, gjinov shumë, po e di qa ero, atë e degradoj edhe në qik alkohol. E vërtet është, a i pat fillu që atëherë, e mamen që i thoshim ne, jo mos, jo po... Sa e të pronde, po, e të pronde shumë, atëherë, se mirët e pajeka dhe pjenë me shërë. Ka me shërë. Nuk e ma. Nuk e ma. Nuk e ma, nuk e ma. A i që atëherë ti i thoje, ma dit maj me në ty që i thoshe, mos më bur, mos e kjo gjo është, anë kuptan, vetëm bërë pak sytë lartë rrë. Po, Si edhe probleme, probleme më të mëdhaja. Si edhe probleme, po se si edhe qërë familje. Këtë pjesën këtu e kam qikë përshu. E di, e di, po së është problem se i bëni... është si e thatë. Pa më rakë se e kam më rakë vetë atë pjesën. Rofsh. Edhe këshu, ma, ma, mërë, a, ma, mërë. Vedëm, mos i eshë shumë. Dhe ma, vedëm, pas të rima, jo? Nuk ta bëj me këndu, në kam më rakë vetë. Rofsh. Për e vlej, që thotë, po martu? Jo, vlajnë e kam gej, me thëmë drejten, ka gati 10 vjetaj. Qa thura? Pa, pa, pa. Si gej, ma? Ma, po ka zonë rahatë, vla. Ka zonë rahatë, iku atje në Amerikë, gjeti njonin. Janë rahatë. Në rahatë, me thëmë drejten. Falja. Gjynë, po, po, po. Uja, ma qa gjynafje, pur, a manëm, pur. Ka zhjetë qefin e vetë, a manëm, pur. Gjithë e qonë. Po, hajtë me ma, a manëm, pur, a manëm, vasa. Gjithë cili ka jetë në vetë në kone sot mërë, kër vje puna. Po mirë, mirë, a marë me këto kohë që erë në fërë. A, dhe këta. Falja, se mos dëvënovaj qik për aneje. Po, hajtë me s'ka gjë, pa. Se shte, a manë. Mirë të spëgjim që si me makina. Pse? E, dhe një detyrohem të marrë taksi, pa e kam qënë servizëm, ku bo 2 ditë asë se ka regulluat. Makina 2 të qëndrojë, imaginojë. Makina e 2, më falin se se kjo është në qikë delikate. Jo, jo, ri. Si, e, për ri pa me rarë. Që më falin. E, për, e di më mirë për. Po talë është tje. Këshu, ero, këshu, këshu gjërë dhe... Që di bëshmë, që di bëshmë. A, man, më bëshmë. E ke gati. A, prafsh. Kljute. E, më kene rrua. Po qa fletët. Më kene rrua, ma. Shikom, të të thot diçka nësili ty. Po. A si e ke kohën të javës tjetër? I lirë jam, pse, po qatë. I lirë? Po, po, po. Po pati mundësi, javës tjetër, në këtë ditë, në këtë orë fix, unë kam një dasëm, dhe ishe super sigur të rasismë, që të bësha ka. Po, ripa me rakë, më po qatë. A mund se m'grive gjakë, të thakë që m'kërkove. Më thuj orën kur do dalësh ti, e do takojemi prap rastisht. Këtu, këtu do rastisht. Faleminderit, rof. Shumë faleminderit, lutem, lutem, rof. Edhe pse jam pak vonë, po... Ska gjona, rof. Gjithë mirë, rof. Faleminderit, ajde i punë e marë. Kini kujdes, mos dili ashu. Shqipja është në gjumë. Sepse tani kemi një rubrikë shumë interesante që është ekskluzive për Shqipe Hysenaj, që është nëse zjohesh me.
dhe shqipja duhet bëj një koment për secilin nga personazhet që ne kemi zgjedhur. Mbulo njerëz se na ftohen vezët. Tani, nëse zgjohesh me dhe ti më jep komentin me po që punë këtë jo Bertu, ti e në Kosovë? Iku njerë që s'ka shansi. Nëse zgjohesh me? O, Arbri, Arbri në kam shok, nuk... Nuk zgjohesh me Arbri? Nuk zgjohesh me Arbri. Ta, ma shme vetëm mund të flë me Arbri. A, okej. Po, qo që dëgjuam që kanë fjetur këshu? Nëse zgjohesh me? O, bobo... nuk është e rrezikshëm. Mund të zgjohem. Okej. Nëse zgjohesh me? O, bobo... s'kam nevoj për tatuazhe. Edhe për sy që bëjnë gjasme, sigura me serios. Thjesht bret koc. Nëse zgjohesh me? O, me këtë... ky bën sikur. Bën fare. Nëse zgjohesh me? Edhe Arjoni e kam shok. Është djalë i mirë. Na falë se. Por... jo, duke qënë se ka qënë shoku i konkurentës time. Okej. Okay. As me këtë nuk zgjohesh? Jo, nuk zgjohem. Nëse zgjohesh me? Kush është ky? Më nuk e një parë. Qyq që asëm treme në ndryqë. Që i zoti ma. Nëse zgjohesh me? O, bobo, lekët e mia do t'i thojë. Okej, nëse zgjohesh me? Nuk zgjohem me ty. Nuk. Jo. Jo, direkt, okej. Nëse zgjohesh me? Ma ka prish qik qefin në fond farë, për ishën se ka bërë një koment pak kotë, por që është djali mirë, shokë. Zgjohesh apo nuk zgjohesh? Nuk zgjohesh, normalisht nuk zgjohesh. Okay. Edhe ky është... me... nëse zgjohesh me? Nëse zgjohesh me? Këtë ma kishe lënë në pëllëtyrë për fund. Qa dhe i thua e më gjesë? Mund të bëllim një bashkë punim bashkë? Në bazimit. Po pse e vura e pse e vura? E, pse e vura? Êshtë simpatikë. Kam për tifo për Noizin që kur ka qënë... Në fërgjimet e ti dhe unë kam qënë një familje. Je, Noizin! Ja, dhe do ishe zgjuar. Ma le mua. Oke. Nëse... Shok në gusht, ta kuptoj. Quni gjajës. Nëse zgjohesh me. Ma iq, ma iq. Ta iq. Oke. Nëse zgjohesh me. S'kam... kam asë një gjë, jo nuk... nuk e njof. Nuk e nje. Është simpatik, mund t'a pija një kafe dhe... dhe pi një kafe... një date? Po... do me thënë... pastaj flasim nëse zgjohemi. Mund t'a më ngjesim bashkë. A, okej. Mund t'a më ngjesim bashkë. Jo, jo, mos... jo, jo. Okej. Nëse zgjohesh me... mos më rëzitje shokën... o, be... Berhatin e kam shumë shak... zgjohesh apo nuk zgjohesh? Mund të zgjohem me Berhatin. Po thjesht të fletet të zgjohen kaq. Asgjë tjetër. Asgjë tjetër me askën, asgjë tjetër, pse çfarë dohet ti? Që në fillim doheti me gjëra. Jo, jo, them rastisi disi ashtu. Çfarë thotë ky? Edhe u zgjuat. Çfarë thotë ky? Çfarë thotë ky? Kthej përgjigje. Çfarë na gjetën? Nëse zgjohesh me, a këtë kam shokun që ta dish ti. Pata një debat herën e fundit që e takova. Nuk ka fol mirë po. Nuk ka fol mirë po dhe pres falje publike. Nga Marisi? Nga gjithë, jo vetëm nga Marisi, po... nga ky që se ke prit? Thua ti që mua duhet të më kërkoj të gjithë fajë, po përbise ti e shumë i drejt. Ha? Ora, i është i drejt, po... e ka bërë Ferrari, ne që jemi drejt tjerët... a bërë Ferrari, edhe të duham ne, ti a kalem, s'na a kalem... me ba, me Marisi? Me ba, jo. No, a? Jo. Oke, okay, shushë. Nëse zjo është me?
është çuni mirë. Ja sugjeroj ndonjë vajzë të qetë, të urtë. Tamam. Për shtëpi. Po. Good. 100% për shtëpi. Është djalë shumë i mirë. Okej. Okay. Nuk kam pasur marrëdhënie mirë në fillim, po. Është. Nëse zgjohesh me shabona. Mi me si u bdive. Edhe njerë? Mi me si u bdive. Nuk e këtë. Ja. Ja. Nuk betla. Ja. E kish. Dhe, për në fund, nëse zjojsh... Amano, lali iqe se ka që në fillim të emisionit që ma ka nejsh menjen ma të. Ja, nëse zjojsh me, do bëjmë bashkë punimin bashkë. Okej, okay, u vendos, ajo e zgjodhi se me kë mund të zgjohet. Dhe je dhe tipi drejt, jo për gjë, se gjithë këta nuk e di si të krahasova me këta. Ke drejt, ke drejt. Ne zgjesh djali mirë shumë. Po. Falenderoj shumë që erdhën në emision. Faleminderit. Ne do të shihemi të mërkurën tjetër në orën 21. Faleminderit. Ju faleminderit dhe shihemi javën tjetër. Unë e shtypa. Shtypa dhe ti. Butonin e kuq këtu poshtë, se mos u kish kuptuat.